Zotërimi, ndoshta Bashkimi Evropian nuk ndërhyri gjatë kësaj fushate zgjedhore për të mos prishur prandikimin pavarësisht retorikës së ashpër që ka zgjedhur presidenti serb Aleksandar Vučić, cilat mendoni se do të jenë hapat e parë që do ndërmerren nga Bashkimi Evropian pasi të dalë fituesi i qeverisë së re pranë Serbisë? Po, e tham edhe më herët, më tash thuja që veç për po shit kush është fituesi, po jo bizim si çka fituesi, është një opozitë shumë e fortë atje dhe nëse arrin ta hop kryeqytetin e Serbisë, Vučić dhe me alet e vetë ka shumë vështirë dhe kuptohet mbas themelimit të institucionit shtetëror atje, dihet ku ka mbet puna me Unionin Evropian, zbatimi i marrëveshjeve të gjitha të realizuar me Republikën e Kosovës dhe kjo e fundit në orë të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe filloi sa më shpejt bisedimet siç kanë qenë përpara dhe më në fund edhe Vučići edhe njerëzit e tij kanë me pranuar Kosovën shtet pavarës sovran. Ajo është veç formalitete se siç dihet më veç Kosovën që e kam pranuar se edhe shtetarët e Kosovës edhe Serbisë u thonë me letër njoftim të Kosovës dhe në momentin që hinte shtetin tjetër dhe e jep një letër njoftim dhe shteti tjetër ta merr po ta pranon dhe nuk bën kurgjë, ajo është thjesht de facto njohje atij shtetit, po ka politikan të tillë, false ende mendojnë se një ditë do të kthehet Kosova, ajo punë më s'do ndodh kur dhe më qi që e din shumë mirë dhe shumë shpejt do të dhe jo rastisht i kam mbledh këta ultranacionalistat dhe për me shpërnda përgjësin me thonë e kemi u Kosovën me luftë dhe së mund të akthejmë dhe nuk kemë qarë për paranu, po mështë i jetët fajë i veçki po të shpërnda përgjësia kolektive edhe në partit politike të tjera, ati sidomos me ultranacionalistët që e ka rrezikën ai mas madhe dhe din manipulu me pak të mi kamuflu që me thonë që jemi këtu këjemi dhe do me tesmi për parë se s'kem qarë dhe Kosova shteti pavarur së vërën dhe nuk mund të akthejmë më asë njëherë. E qartë, zotja Rimi, por a mendoni se këto zgjedhje do të kenë ndikime edhe në politikë bërje në brënda Kosovës? Por, nuk më mërë mena se Kosova më shteti pavarur së vërën dhe nuk ka që atë të bëjë, ata i themelion institucionet e vetë atjes, që që përmenda dhe e kanë listë ka sërbën që e manipulojnë dhe marrin japin urna prej Serbisë atje dhe qka që thëtë Vučići listë sërbe këto vepran dhe e ditë më mëse e qartë ajo, që sa vite në ata në institucionet Kosovës me urna të Vučići punojnë krejt dhe më në fundë ajo është i përdorë këta sërbët si vegel e ti dhe më në gjdo mënyrë me mësmelion Kosovën qetë dhe me se që ishte e rasti që ishte përmen 24 shtatorë sunit terrorist dhe unë mendoj që edhe sërbët më në fund do të ta kuptojnë dhe e kanë kuptu se Vučići këta i përdorë vetëm për vota dhe për interesat tina personale dhe asgjë më shumë dhe më në fund jënë bindë dhe kanë më bindë ende më shumë mas gjedheve se do të ketë një politik të njëjtë në raport me Kosovën dhe do të jetë një shtypje më e madhe kundër Vučićit nga Unioni Evropian e sidomos nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, se vetëm zbatimi i marrëveshjeve të arritura edhe më parë dhe kjo e fundit nuk ka rrugë tjetër dhe vetëm ato du të zbatojnë dhe të realizohen. Zotja Rimi, nga informacionet që u keni, prisni të ketë zhvillime interesante edhe në luginën e Preshevë, sa përfaqësues pretendojnë pra të kenë në kuvendit Partitë Shqiptare këtyre? Po edhe Partitë Shqiptare atje në luginë Preshevës, Medvezh, Bojanovs, etj. Edhe atje në të përqarë Shqiptare si gjdo kondë dhe përqarë si nuk du t'japën vetëm kritika a jenë për Kosovës apo i përkaj njës të caktum atje dhe Serbia i shfridzën shumë mirë këtë përqarjet mes Shqiptarëve dhe jo rasisht Serbia delë gjithë fitimtarën mes Shqiptarëve se i përqan me ato politikat e veta dhe ka rritë shumë mirë mes partive politike atje i ka përqarë dhe unë mendoj që partia që ishte këtë deputeti Kamberi që ishte
dhe vetëm mund të fitoj prap, e ka një përkrajet këj tjetëri Zotit Shqipri Marifi edhe aj mundohet partija atijis, po mendoj që jenë gjasa shumë të voglet që të shkojnë në ma shumë se një shqiptarë atje, si shdijet atje i përstërstojnë shqiptarët bile bile në atë pikë që ja marrin edhe vend qëndrimi dhe ja ma, i fshim për sistemeve si që është e, njoftën për opinionin nga analistët atje dhe në Kosovë është përmen se erë se Serbia atje i bën një sfastrim etnik dhe që është për fat të keq dhe shqiptarët atje nuk mbledhen me anë se bëhen bash, ja tash ja kur, po jemi këtu ku jemi dhe janë politikat e tyre, interesat e tyre personale dhe për qarësit që ishtin një partije për kraj ma shumë, tjetërën ma pak, e thuje se heq, dhe jo rastësht të vinë këtë për qarën momentën, ma vendimtare si që është e Kosova në bisedime me Serbin dhe pushtetin në Serbin dhe njëzit e tyneve i shfëzojnë ato situata dhe nuk i shojnë shqiptarët pa vërët dhe i shojnë se nivel të rangu të dyta po halom ma të poshtë atje.